mirë, jemi e kthyer sërish, por sëpare do e njohim me titujt kryesor deri në këto momente zhvillimet më të fundit në ekranin e Report Televizion. Një tërmet me magnitud 7.9 të Richter goditi Turqinë në kufi me Sirinë rreth orës 4 të mëngjesit, duke lënë për pasoj qindra viktima dhe mijëra të plagosur. Epiqendra e tërmetit ishte rreth 26 km nga qyteti Nurdagir dhe rreth 33 km larg qytetit Gaziantep. Regjistrohen dhjetra pas goditje. Bilanci i viktimave nga tërmeti në kufirin turko-sirian pritet të rritet pasi qindra persona rezultojnë të zhdukur. Ekipet e kërkim shpëtimit po përpiqen me zbështirësive t'ju vinë njerëzve në ndihmë, por temperaturat e ulta nuk i favorizojnë. Në një reagim, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha se do të kalojmë këtë fatkeqësi së bashku. Ndërkohë liderët global shprehin ngushëllim dhe solidaritet, ndërsa Borrell ofroi ndihmë nga Bashkimi Evropian. Ministria e Punëve të Jashtme shpreu gatishmërinë për të ndihmuar Turqinë në këto momente të vështira. Olta Gjatshka thotë se nga komunikimet me ambasadorin ton atje rezulton se nuk ka shqiptar mes viktimave dhe të plagosurve. Zyrtarja Alda Klosi pritet të dalë sot para gjykatës për mas sigurie për të dhënë shpjegime mbi burimin e 500.000 eurove që ja kishte lënë porosi pastruese Stjafshi. Klosi, e cila shfaqi probleme shëndetësore pas arrestimit, ndodhet në spital.